Një mjek japonez më tha një herë të vendosja hudhër brenda çorapeve para se të shkoja në shtrat. E di, tingëllon krejtësisht të çmendur. Edhe unë qesha herën e parë që dëgjova, por kur e provova më në fund, rezultatet më lanë pa fjalë. Nëse vuani nga dhimbjet e shpinës, gjunjët e lënduar ose këmbët e rënda e të lodhura, rini me mua deri në fund, sepse kjo që do t'ju tregoj mund të ndryshojë mënyrën se si ndiheni përgjithmonë. Le të fillojmë. Merrni 2 koka hudhër të freskëve. Çdo lloj dëmpon. Mos i qëroni, po i përdorim eksaktësisht siç janë sepse shtresat e jashtme kanë veti të fuqishme natyrore. Priteni hudhrën në copa ashtu siç e shihni në video. Forma nuk ka rëndësi. E rëndësishme është çlirimi atyre përbërësve të bllokuar brenda. Komentoni më poshtë qytetin tuaj. Le të shohim se nga po na ndisni. Më pas, merrni gjysmën e një shepe. Përsëri, nuk ka nevojë ta qëroni. Priteni në copa të vogla, afërsisht në të njëjtën matësi me hudhrën. Ky hap është vendimtar sepse sa më shumë sipërfaqe të krijoni, aq më e fuqishme do të jetë përzierja juaj përfundimtare. Hudhra dhe qepa së bashku janë një nga dyset më të fuqishme të natyrës. Ato janë të mbushura me anti-inflamator natyral dhe antioksidant që veprojnë shumë për te kuzhinës. Tani merrni një vazo qelçi të pastër me një kapak që mbyllet mirë. Shtoni brenda të gjithë hudhrën dhe qepën e grirë. Do ta vini re që tani aromën e tyre të fortë duke u përzier. Kjo është pikërisht ajo që duan. Këta dy përbërës janë përdorur në mjekësinë tradicionale në shumë kultura për të lehtësuar dhimbjen, përmirësuar qarkullimin dhe ndihmuar trupin të marrë veten nga lodhja. Por sekreti nuk është ende i plot. Është koha për prekjen përfundimtare. Një dorë karafili. Hidhimi ato direkt në masë. Karafili mund duket i vogël, por është jashtëzakonisht i fuqishëm. Komentoni po nëse do ta provoni këtë në shtëpi. Tani vjen përbërësi magjik. Alkool mjekësor 70%. Derdheni ngadalë në vazo derisa gjitha copat mbulohen plotësisht. Sa po alkooli prek përbërësit, ai fillon të nxjerrë përbërësit e tyre aktiv. Ajo që po ndodh brenda asaj vazoje mund të duket e thjeshtë, por është kimin veprim. Mbylleni vazon fort dhe vendoseni në një vend të freskët dhe të errët për 7 ditë të plota. Kur lëngu të marrë një ngjyrë pak më të errët dhe të bëhet më aromatik, është gati. Ajo që keni tani është një eliksir natyral, për të cilin brezat të tërë në Azi dhe Evropë janë betuar për dhimbje dhe inflamacionin, ani për hapin e fungët. Merrni një tampon pambuku të pastër ose një copë garz, lyeni mirë me lëngun dhe e vendoseni në zonën që ju shqetëson, gjunjët, shpinën, kyçet e dorës apo edhe kyçet e këmbëve. Mbështilleni butësisht me një lek të butë për ta mbajtur në vend. Dhe këtu është Celsi, lëreni gjatë natës ndërsa flini. Ndërsa ju pushoni, kjo përzierje e fuqishme vepron thellë përmes lëkurës, duke lehtësuar inflamacionin, relaksuar muskujt dhe nxitur qarkullimin. Vlerësoni këtë këshill nga 0 në 10. Mos harroni të bëni like, ta ndani dhe ta ruani këtë video, sepse dikush që njihni mund të ketë nevojë për këtë po aq sa ju. Kujdesuni për veten dhe do të shihemi në videon tjetër.